Shikues të nderuar, mirë se po takohemi në një epizod tjetër të emisionit Dosja Historike. E dim që rrugëtimi i kombit shqiptar drejt shpallës së pavarësisë me 1912, por edhe pasaj, nuk ka qenë i lehtë. Veprimtarë shqiptar kanë punuar për çështjen e kombit gjithë jetën e tyre. Një për veprimtarëve kyç është edhe Hasan Prishtina. Për të mos u harruar emri i tij, janë ngritur lapidare monumente, janë emëruar rrugë, shkolla e biblioteka. Madje edhe Universiteti i Prishtinës mban emrin e tij Hasan Prishtina. Pra, kjo epizod do t'i kushtohet jetës dhe veprës së Hasan Prishtinës, por edhe një detaj tjetër që kove të fundit kanë gjallur mjaf debat, e që është çështja e pastarzve të tij. Ishte njëri ndër ideologët kryesor të çlirimit dhe bashkimit kombëtar të shqiptarve. Vepra dhe të rjeta e ti kanë qenë gjithmonë të lidhura me fatin e kombit shqiptar. Hasan Prishtina ka qenë deputet në parlamentin turk, aktivist për autonomin e më pas pavarësin shqiptare, deputet i shtetit shqiptar, minister e madje edhe kryeministri i Shqipërisë. Si pas të dhënave të njohura, a i lindi në shtator të vitit 1873 në Vushtri, ndonëse ka zëra që thonë se ka lindur 5 vite më vonë, pra 1978, me gjitha të, dihet se u vra në gusht të vitit 1933 në Selanik. Mësimet e para i kreu në vendlindje, vazhdoj shkollimin në gjimnazin Frank të Selanikut, më pas në Stambol u diplomua në fakultetin e drejtësisë. Fati ti ka qenë se vjen një familje aristokrate, me gjyshit ti ka qenë pash, babaj ti ka qenë ka pas një pushtet, një rëndësit madhe në perandonin turke, po akoma nuk dijen në saktësi për biografinë e ti. Ka shumë mjegullir, në më thonë, rreth originës e ti, a është nga Drenica, a është nga Vushtria, dere sa shpresoj që një ditë do dele dosja e ti si deputeti parlamentit turk, që atë i kanë të gjitha dosjet, i kanë rritë pasus, dhe tani s'ka mund të zbuloje dosin e ti se me biografi të sakta, se turqit kanë pas një traditë shumë të mirë, kanë shkru biografi të gjithë zyrtarëve të lartë të perandorisë turke. Aty fillon, në mëllon, aktivitetin e ti kryesor, fillon në 1908, me revolucionin Gjon Turk. Në vitin 1908, bashk me Ismail Qemalin, themeluesin e mëvonshëm të Shqipërisë së pavarur, u zgjodh dy herë deputet në Parlamentin Osman si përfaqësues i Prishtinës për vilajetin e Kosovës. Qysh me herën e parë, me 17 dhjetorë 1908, u vetë nënshkrua Hasan Prishtina. Në librin e ti, kujtimet e Hasan Prishtinës, tregon për një ditë historike në Parlamentin Otoman. Ka fundi i vjetit 1911, tu e u frymzue nga idhnimet e mizëria turke. Partia kundërshtare bani një pyetje mbi gjendjen e Shqipnisë dhe ngushtoi Hakipashën me dhënë hesape mbi këtë pikë përpara parlamentit. Shumica e deputetëve të Shqipnisë më patën ngarkuar me i bë ball shpjegimeve të vezirit turk. Biseda u hap e qysh në filesë shkoi tu e u ashprue, mora pra edhe unë fjalën. Kritikova ashprisht politikën e turpshme që po ndiqej në Shqipni. E ma në fund, tu e përmbledh krejt energjinë teme, ja lidha kryet me këtë frasë. Në kjoftë se qeveria nuk ndron politik e administrim në Shqipni, në kjoftë se shqiptarët nuk i gëzojnë të drejtat e tyne politike, kanë me shpërthyje një vargë ndodhinash të përgjakshme tillë, tha. Në kjoftë se gjonturqit vjojnë në zbatim të këti sistemi mizor në dam të politikës së përmbrëndshme, kam me ken njëni e ndoshta i pari atyne që kam për ta ngre flamurin e kryengritjes. Ky deklarim për para mase 200 deputetve, kabinetit turk e mira ndigjuesve, e bani efektin e një bombe. Pra, duket se këtu filloi kundërshtimi i Prishtinës ndaj perandorisë Osmane. Rëndësia historike Hasan Prishtinës mund të themi që fillon si deputet, aktiviteti ti si deputet në parlamentin turk. Mandej, gjatë vitit 1908-1914, sidomos aktiviteti ma i zërshëm edhe ma i bollshëm është aktivitet që fillon në vitin 1920-1933, dhe në vdekjen e ti. Mund të themi se
puna kryesore e Hasan Prishtinës është demantimi i pretendimeve serbe dhe afirmimi i qeshjes shqiptare shqiptare të Jugoslavisë pranë lidhjes së kombeve. Janë një mori dokumentash, memorandumash, në frëngjisht, në anglisht, në italisht, që i ka dërguar lidhjes kombeve nga viti 1920 deri pak para vdekjes së tij. Mund të them që aktiviteti i Hasan Prishtinës ka të bëjë shumë edhe me shtetet të cilat kanë pas interes të ndihmojnë, si Italia dhe Austro-Hungaria. Nga janari vitit 1912, ai organizoi mbledhje me Ismail Qemailin, Syria Bey Vlorën, Neci Bey Dragën e tjerë në lagjin Taksim të Stambollit dhe do të vendosin për organizimin e kryengritjes së përgjithshme të armatosur në Shqipëri. Në librin e tij, kujtimet e Hasan Prishtinës tregon për shpëndarjen e parlamentit turk dhe fillimin e kryengritjeve. Mbasi u shpërnda parlamenti otoman, Ismail Kemal Begu unis për Europë e unë për Kosovë, tu e venue pe përmbajt korespondencën në përmjet konsulatës britanike të Shkupit. Kryengritësit shqiptar në krye me Hasan Prishtinën e liruan vilajetin e Kosovës dhe zun edhe Shkupin. Me shpërthimin e luftës së parë ballkanike, kur Alianca Ballkanike i shpalli luftë perandorisë osmane, burgoset me 14 tetor të vitit 1912 nga autoritetet serbe kur poshtuan Shkupin. Me 28 nëntor të këtij viti ishte në burgun e Kalemegdanit në Beograd. Në fillim të vitit 1913, tre qeveritë, ajo e Italisë, Anglisë, Austro-Hungarisë me anë të një memorandumi kërkua në mënyrë ultimative lirimin e menjëhershëm të Hasan Prishtinës nga burgu dhe ajo ndodhi. Është e pamundshme të përfshihet në një emisioni veprimtaria kombëtare Hasan Prishtinës për shkak se ai njihet si një ndër personalitetet që pasurinë e vet e ka vënë shërbim qeshjes kombëtare. Bile sipas zënave të fundit një fabrikë në Shkup aja ka shitur për nevoja të kryengritësve shqiptar të vitit 1912. Ka qenë njëri që ka njohë shumë gjuhë, nëse nuk ka bëjë di kontraste, 20 gjuhë ka njohë turqisht, persisht, arabisht, italisht, greqisht, frangisht, gjermanisht, serbisht, në mënë ka njohë, ka qenë një glotolog me një fjalë, ka qenë një politikan i mbret, i matur, dhe në fatkeqësisht në kohën kërë shpallë pavarësia e Shqipërisë, a i ka qenë i burgosur në Kalemegdan. Forcat serbe kanë nxang në Kosovë dhe kanë dërguar Kalemegdan dhe s'ka mundë të marrë pjesë në aktin e shpallës së pavarësisë në Vlorë. Ne këtu kemi edhe një hartë të katër vilajeteve shqiptare, ku qëllimi kryesor i Hasan Prishtinës gjatë kryengritjeve ka qenë që këtu katër vilajete, vilajete Janinës, i Mënasirit, i Kosovës dhe i Shkodrës, të bashkohen në një vilajet. Dhe ai ka bërë përpjekje që të jetë një autonomi mbrenda Perandorisë Osmane, si hap i parë drejt shkputjes dhe formimit të shtetit kombëtar shqiptar. Veprimtaria dhe aktiviteti i tij është i gjatë. Mori pjesë aktive në përgatitjen dhe organizimin e Kongresit të Lushnjës me 1920. Në fillim të vitit 1921 u zgjodh deputeti Dibrës në Parlamentin Shqiptar. Në dhjetor të këtij viti, pas një grushteti me Mustafa Krujën, Qazim Kucollin e Prishtinës, shkaktuan dorëheqjen e qeverisë Pandeli Jano Evangeli. Pas qeverisë 6 orëshe të konsulit, Hasan Prishtina emrohet kryetar i një qeverie që zgjati 5 ditë. Në këtë kohë, në skenën e turbullt të politikës shqiptare, del një figurë që shumë shpejt u bë armik i Hasan Prishtinës. Ky ishte Ahmed Zogu, që më vonë u bë mbreti i parë i shqiptarëve. Ai fatkeqësisht ka qenë dënuar 6 herë në mungesë me vdekje. Ka qenë oponent politik i Ahmed Zogut, ka qenë një periudhë dikun 7 ditë kryeminist i Shqipërisë, ka dërguar shumë kërkesa, shumë peticione, njoftime fuqive të mëdha lidhjes së kombeve, mbi gjendjen e rëndë që ka pasur populli shqiptar në Jugoslavinë dhe Serbinë asaj kohe.
Më pas, filloj një armitësi me Zogut dhe Prishtinës, ku qelësi i saj, thuhet të ketë qenë Kosova. Pra, Hasan Prishtina u shëndrua në një nga armiqet të më të mëdhenj të Ahmet Zogut. Mes katër tentativave për të avrar Hasan Prishtinën, në njërën prej tyre, Zogu ishte implikuar plotësisht. Kështu, ai ka qenë ideatori e organizatori që qoj Ibrahim Qelon në ekzekutimin e ti. Kriminologjia rol një një rast të tilë. Hasan Prishtina dhe Ibrahim Qelo ishin duke ecur në rrugën që misqetës Selanikut, duke biseduar me njëri tjetrin për çështje që i shqetësonin të dy. Befas Qelo nxori nga brezi një pistolet dhe pa asnjë fjalë qelloi ndaj Hasan Prishtinës. Teksa shikonte Prishtinën të mbytur në gjak, afroi tytën e pistoletës në kokë dhe e qelloi sërish për të bindur që viktima nuk merrte frymë. Pa dyshim që ngjarja ishte e rëndë për Greqinë, vendin e të cilën ndodhi, si dhe për Shqiprinë, të cilës i takonin viktima dhe autori. Opinioni kërkonte shumë informacion dhe për gazetarët kjo ngjarje ishte lëndë parë për të treguar profesionalizmin e tyre dhe kështu gazeta greke Macedonia e Re e datës 14 gusht 1933 raporton ngjarjen. Një tjetër vrasje tronditi Selanikun. Politikani shqiptar Hasan Prishtina u vra nga shqiptari Ibrahim Qelo, 38 vjeqar, i papun, i cili qëlloj 5 her, ish kryeministrin shqiptar Hasan Bej Prishtinën. Armisi ka pas që nga vitin 1918, fund. Në 18 janë taku në Itali, në Austri dhe kam pas armisi, ma ne fillon një armisi për shkak se insistimi Hasan Prishtinës që Kosova pa tjetër tjetë në agenda kryesore e bashkimit Kosovës me Shqiprin, Zogu aty nuk ka pas prej Hasan Prishtinës një mirë kuptim edhe ka mendu se kjo është punë shumë e komplikume dhe mund të realizohet një kod tjetër. Kështu, kjo ka fillu edhe ka pas pretendime edhe nga edhe tentativa edhe nga anë e Hasan Prishtinës që të vritet mbreti Zog. Ka organizimi shembull i atentatit Zogut në Vjenë ka qenë organizuar prej Hasan Prishtinës. Ka pas edhe disa tentime, mandej fatkesish rezulton vrasja e Hasan Prishtinës organizuar nga autoritetet shqiptare. Bile mbreti Zog ka përdorë edhe konzujt e vet, që ka qenë një ka qenë në Turqi, një në Bari për ekzekutimin e kështu. Thjesht ka qenë armiqësia ka qenë pjesë e Kosovës edhe ambicjet politike të dy liderëve që kanë qenë kështu. Atentati ka qenë organizuar një konsul i Mredit Zog, ka qenë në Stamboll, edhe një konsul tjetër në Bari, cilët kishin kontaktuar vrasin, paraprakisht. Edhe kishin lënë që të ta binde, që të bëjnë një takim me Hasan Prishtinën. Vrasi të takohet me Hasan Prishtinën dhe të flasin për ca gjëra kështu. Në fond del se takimi u realizua dhe është ekzekutue kë. Ka qenë, jam i sigur që ka qenë vrasje me pagesë. Dhe koha ka qenë shumë e vështirë. Më thonë, ju mos harroni ka pas tentativa, mbreti i Zog mbi 30 atentate që kanë ndeshë me vrasë Zogën. Disa pityrë ka qenë të organizuar me prej vetë Hasan Prishtinës. Se ka qenë koha e tjilë. Gjykata e Selanikut e dënoi Ibrahim Qelon me burgim të përjetshëm si autor i vrasjes së Hasan Prishtinës, por ai jo vetëm që nuk vdesh në burg, por pas 7 vitesh, 8 muajsh e 16 ditësh u lirua. Me 29 prill të vitit 1941, kur Gjermania naziste pushtoi Greqinë, i liroi të gjithë të burgosurit nga burgjet. Mes tyre ishte edhe Ibrahim Qelo. Kështu duke mbyllur historinë e një krimi kaq të rëndë, organizator i të cilës thuhet të ketë qenë Ahmet Zogu nga armiqësia që kishte me Hasan Prishtinën. Megjithatë, kjo gjë nuk u vërtetua asnjëherë. Në fillim kam pas bashkëpunim shumë të afërt, sidomos me Esat Pashën, me Ismail Qemalin, por ma vonë, kur fillojnë këto, se kjo mi një dokument i thot Ismail Qemalit, ja dhe Shqipëria, zë dhe Zogut, thot ja, Kosova tjetë pjesë e Shqipëris, ja dhe Shqipëria zotë egzistojë. Ka qenë, do më thonë, jashtëzakonisht. Mas viteve të 20-a ka pas ftofit jashtëzakonshme dhe ka pas ka qenë kundërshtar politik shumë të rrept me njëri tjetrin, me Ismail Qemalin, me ma vonë me Mredin Zog, edhe me Fanolin, ka pas shumë
domethënë jo pajtueshmëri se qëllimi kryesor i asambleës ka qenë që Kosova të jetë patjetër pjesë e Shqipërisë. Kurse liderët të kohës të atëhershëm shqiptar kanë pasur hezitime për shkak se ka qenë edhe vështirë që para fuqive të mëdha Austro-Hungarisë ose Italisë në atë kohë apo vendeve tjera që ta realizojnë këtë projekt si projekti kështu. Rreth veprimtarisë së Prishtinës vazhdojnë të dalin dokumente në arkivat të vendeve të ndryshme, si atë të shtetit italian, Londrës e tjerë, të cilët ndër të tjera tregojnë për lidhjet e tij me personalitete të rëndësishme të kohës. Janë dosje të jo shumë të mëdha për aktivitetin e Asam Prishtinës në Rom. U kam gjetë dy dosje, dosjen e policisë politike në arkivin e shtetit italian dhe dosjen e aktivitetit të Hasan Prishtinës në Ministrinë e Jashtme, në arkivin e Ministrisë së Jashtme në Rom. Sipas aty del që aktiviteti i Hasan Prishtinës ka pas një aktivitet jashtëzakonisht shumë të rëndësishëm për çështjen shqiptare dhe pretendimet e zyrtarëve të ndryshëm të politikës anti-shqiptare që kanë qenë në borë të ndryshme, në kryeqytete të ndryshme, dhe lidhja e tij e fuqishme ka qenë me Gabriel D'Annunzio, një shkrimtar që ka qenë guvernatori i qytetit të Rijekës, tani që është në Kroaci, atë ka qenë pjesë e Italisë, dhe ky e ka ndihmuar San Prishtinën edhe me municione, edhe me përkraje politike, se ishte shumë miku i afërt i Mussolinit. Ka letra personale që Mussolini i dërgon Asam Prishtinës edhe për krah si ideator, si njeri kryesor dhe armiki përbetuar i regjimit sërb. Ka një dokument që flet për Asam Prishtinën si kandidat i mundshëm që të zaventsoj mretin Zog. Por autoritetet italiane vërtetojnë se Asam Prishtinja nuk ishte fuqi politike në Shqipëri dhe vendosin që mos ta përkrahin për këtë aktivitet si të zaventsoj mretin Zog si pretendent i Shqipërisë, mbreti i Shqipërisë. Unë që kom siguru deri tani kom gjetë dokumentat nga arkivi Taunton, Somerset, është një arkiv lokal i ku janë koleksioni i veprave të dhe dokumenteve të Aubrey Herbert, arkivi i Ministrisë së Jashtme në Londër, kam gjetë sa dokumenta dhe arkivi italian i Ministrisë së Jashtme, është shumë ka dokumenta për qytetarët shqiptarë, ndoshta është një prej arkivëve më të pasur. Qatjetës e ti, rëndësit e madhe i kishte kushtuar edhe arsimet, kur botoj kujtimet e Asam Prishtinës, në tështë e tjera kishte shkruar. Pitimin që ka me unë zjerë për i kësaj broshure, ka me kushtue për sigurim të arsimit të fëmive jetima të Kosovës, Dibrës e të Qamëris, që gjinden në Shqipni. Thank you.
Radio Televizionin Tukazini ndisin 24 ora dhe në platformen televizive të gjithë shqiptarve, Digitalb. Tukazini. Qatjetës e ti, rëndësit e madhe i kishte kushtuar edhe arsimit, kur bëtoj kujtimet e asan Prishtinës, në tështë e tjera kishte shkruar. Pitimin që ka me unë zjerë për i kësaj broshure, ka me kushtue për sigurim të arsimit të fëmive jetima të Kosovës, Dibrës e të Qamëris, që gjindën në Shqipni. Vari veprimtarit Hasan Prishtina gjendet në Kukës të Shqipërisë. Hasan Prishtina ishte i martuar, por nuk pati fëmijë biologjik. Kjo duket që ka krijuar hapësirë për disa pretendent që pohojnë se kanë lidhje gjaku me këtë figurë kombëtare. Unë jam Recep Dervina, Recep Musli Dervina, i lindur në Tarazë, me 1944, jëmë prej një familje patriotike, aje Dervines, aje Qaush Dervina dhe Selim Qaush Dervina. Baba jem ka qenë i aje Dervines, i cili u bisuën nga Hasan Prishtina. Po kemi dokumente, kemi sene, mirë po deri tash nuk këm pas rast mi të reguë kush jam, jina priguë gjithmonë prej regjimit të tërshem, edhe mirë më janë që edhe rasti për punën për më zbulu e kja. Unë jam Afrim Berisha, jam djali Hakan Berishës. Hakan Berisha është djali Ismet Berishës, Ismet Berisha është djali Zenulla Begu. Zenulla Begu është djalt migjës e ka pas Hasanin, Hasan Prishtina. Na dhijem që Hasan Prishtina s'ka pas trashëgimtar. O koni martum, e kanë adaptu një fmi, edhe ajo fmi u dhek, fmi të sajnë e jo ndhek. E ka pas dy vlazen, edhe ata kanë dhek, kërkur s'kallon trashëgimtar. Me qëto që s'ka pas, se kallon pasars, një kohë gjatë u kreju hapsina, ku dolin njerës e po dojnë me marë primatit që janë trashëgimtar e Hasan Prishtinës. Sidomos me Mehmeti Aliuka që e kanë dru bjemnin Prishtina edhe pretendon që është pinjohë. Në ato, kur që është pajtohëm, as na, as lagjave, ligjve, as polaci, se me një ndrim bjemnit, s'munet me konë gjakja Hasan Prishtinës. Për që këthyje pytjes t'juaj se cila është lidhja i me gjakut apo fisnore, unë kisha me u përgjegj me një fjalë. Hasan Prishtina u gjilve, kurse unë jam identifiku personalisht me të si shpirtnisht, përshka këse kam dhe manet babs, dhe mas përmbushje sa manetit, jam marrë dhe jam të marrë me këtë figurë poliedrike dhe shumë të ndritur të kombit, sëpse kam edhe temë doktoraturë në Universitetin e Vienës, parimin e 14 pikave ti po mundohem që ta zbardhë si parandalus të luftës e parë botënore. Kështu që unë e quaj veten biri shpirtënori Hasan Prishtinës, derisa mediat në quajnë një pestërnipe familjare. Kohëve të fundit është kriju një konfuzion i madhë, sidomos në fshat aty, me ndikimin e figurave, me ndikim edhe me bagazh kombëtar, por jo vetëm edhe të strukturave politike, që kanë ndërmarrë një hap të pamenduar. Unë me Mehmet Prishtina jam të marrë me zbardhin e kësaj qeshtje, dhe me identifikimin e pasardhësve legjitim ligjor, si që është rasti i Recep Musli Dervinës, cilin e kam njoft për mes Gani Kadriut. Si cila
Pal tregon për dokumente, shkrime, fotografi e libra që posedojnë, të cilat dëshmojnë pohimet e tyre. Për këto shkruajnë librat. Divizia Koçake, me Metrushitit. Shote Galis, Shote dhe Azem Galisa nga Ajet Hajiu. Dekorata e presidentit Shqipërisë. Baba im e ka emni në rrugës në Vushtre, Muslit Dervina dhe Selim Dervina. Masi u vroa asa Prishtina në Selanik, baba im ka qene dhe ka jetu ati në Shqipëri, ku kanë lindë dy vlazit e mi dhe motra, baba im, nona dhe dy vlazit dhe motra. Kurse une ju konë pale, edhe një vlazit që kom kaninë, edhe e është tash në Gjermani, kurse letë posedimit prënsijit toke që kemi në Tarvajgja tje. Por Hasan Prishtinën, Dibran Fylli ka botu një liber. Libran e dytë ka botu Muhammed Piroku, indjeri, a që tash libran e tretë, na qysh pomenojnë që ka tregu komplet trungun e Hasan Prishtinës, ka botu profesor Fari Buqinca. Në qatë liber, krejtë që arot, ku shukon Hasan Prishtina, historian të regojnë ku shukon Hasan Prishtina. Unë flasë, gjdo moment edhe ku me folë, veç si familjar. Këto janë tapijat e Hasan, ose Zeynë Mullabekut edhe Hasan Prishtinës. Fatkeqësisht nuk e ka marrë edhe një dekoratë që e ka marrë Hasan Prishtina, se dje që për 1908-ës dhere 1912-ës u konë deputet i vilajetit, u konë taksim atë. E që atë që ajo dekorata është për asoj periudës, që është na kena rujtë ato. Edhe historianët thonë se posedojnë dokumente rreth kësaj qështje. Është ndë përteseksuar se trungi Ahmet Berishës, babajt Hasan Prishtinës, është shuar. Për arsye se Jakupi, vllai i Hasan Prishtinës, ka vdekur i ri, pa u martuar, moshën 24 vjeçare. Derisa vllau tjetër, Ymeri, ka qenë i martuar dhe ka pas një vajzë me emrin Elma. Mirë po edhe kjo nuk kalon pasardhës dhe domethënë janë shuar edhe Jakupi edhe Ymeri. Ndërkaq sa i përket çështjes Hasan Prishtinës, ne e dim, bazë dokumenteve që ai ka qenë i martuar me Iqbale Çerkesin, që me gjas është njoftuar gjatë studimeve në Istanbul, kur ka studiuar fakultetin e drejtësisë, atje Hasan Prishtina kanë fjalën. Ata nuk kanë pasur fëmijë, por kanë adaptuar një vajzë me emrin Sadakaja. Edhe kjo, i ka pasur një djalë dhe një vajzë, po djali dhe vajzë asaj nuk kalon pasardhës, edhe kështu, realisht, në aspektin e drejt për drejt, nuk ka pasardhës. Me gjitha të, palet pretendente thonë se janë të gatshëm edhe për hapjen e procedurave ligjore dhe janë të hapur edhe për krahasime gjenetike. Unë do doja tipja një mesaj të kjartë, sepse për Hasanin përveç shtetit shqiptar në vitet 70-ta që e shpëtoi eshtrat dhe e barti nga Selaniku në varrezat e dëshmorëve në Kukës, shtetet kanë bërë shumë pak, shtetet tona. Isha me që ujtë Tirana zyrtare, Prishtina zyrtare, Shkupi zyrtar, apo shqiptar. Edhe pse në Shkup është bërë ma shumë, thënë drejtë. Kështu që letë mirën me aktivitete dhe mos të kryojnë konfuzione, sepse ne kemi edhe qëndrimin e kryetarit palacit, i cili doli dhe para disa ditëve bërë një thirje i Sufoti, që mos të kryojnë trazira, po të bëhet një hulumtim i mirë fillt shkencor, sepse është turp. Ne jemi të jetu në shekullin 21. Dhe gjitha ta, unë jam definitiv e një vetën si pasar si Hasan Prishtinës, edhe jam i hapur për çdo lloj krahasimi gjenetik me këdo që pretendon për, se është edhe ai. Për me eliminu këto. Çka nën kupto kjo? Kjo nën kupton se ai i cili e përfaqëson trungun familjar, Hasan Prishtina, duhet të ketë dinjitet, intelekt dhe të jetë në rrotë par vetë i pasur. Na e na gatshëm
edhe para ligjit mu ballafaçu me njerin që pretendon me një los figurën e Hasan Prishtinës, që kur farë probleme s'ka me një për neve. Na kena pritë që 10 vjetët shteti mu me dërmon, me dërmon masa, ama pishojmë që pas rjelave politike s'ka kur gjo na ballafaçojmë edhe në përmjet gjukatës. Unë jam i gasë që mu ballafaçu se posedoj tona dokumentet që i ka po edhe që i kome po opinionin gjerë Kosovës. Banorët e fshatit Polas të Skënderojit, ku thuhet se Hasan Prishtina ka prejardhjen, kanë mendime të ndara rreth asaj se cilës lagje i takon. Për çështjen e Hasan Prishtinës, na mendojmë që e mira së mirës është se Hasan Prishtina ka qenë edhe është i Polacit, po jo vetëm i Polacit, edhe i Drinicës, po i gjithë Kosovës, edhe i Shqiptarisë në përgjithësi, Shqipëri, edhe ka janë truje shqiptare. Fal angazhimit të Mehmet Prishtinës është dalë në dritë se veprimtaria Hasan Prishtinë ka mbetë pak, si të thëmë ashtu, në nënhije. Mirë po, me angazhimin e tij tash kanë fillu mu zgju edhe njerës të tjerë që mujnë me dhonë kontributin e tyne. Mendimi im është që fjallën e vetë për posë dëshmive gjalla të rëshikimdarve tyne që janë, janë edhe puna e veprat e tyne edhe historiant me dhonë mendimin e vetë për qoqen komptore shqiptore të njërit që ka qenë një prej vërprimtarve ma të shquar të kumbit të unë shqiptarë. Polaci, Lagja Veliu, jena pasarësit të Hasan Prishtinës, që e kanë dëshmu edhe njerëzit që i kanë azatit gjallë, loku jam u konë 14 vjetë rruje e tina, me një abipu kishin e të rstenikut, rruje Hasan Begut. E tani kena shumë fjallë që ne kanë tërgu pljesht, në përtubime, në përhuda, e këtu sot jena të bu për me kalzuë, mi vërtetuë që Hasan Prishtina është i Lagjës Veliu. Palët pretenduese akuzojnë njëra tjetrën se gjitha këto deklarata po bën për përfitime dhe qëllime të caktuara. Akuza, shpifje, kinë se gjitha këto aktivitete, realizimin e tri shtatorëve, organizimin e konferences shkencorëve printaria dhe tara Hasan Prishtina, mos i numëroj se mund vjen keqë, por jam porositur nga shumë intelektual që thuan gjonat, sepse po përvërcohen edhe po fshehin e po neglizhohen. Ne në vend se të punojmë e të ndritim këto gjona, ne jemi duke i fshefe tjetërsu e duke i qujt, i fut në rend 2 të 3 sekundare, sepse ato e në transishme. Ska rëndësi kush është në fund të fundit pasars. Mo t'jesh edhe pasars, se meriton me kohë pasars fare. E unë do të porositja familjen e Hakan Berishës, për mes se cilit indjeri ka vdek, e kam njoft personalisht. Në rrugën e njejtë, si që kam identifiku dhe Recep Dervinën si pasarës ligjor, i cilin në rrasë se flasim për nëjtë rashikimimat reale, atër gjithë pasunia nëse i kam bedi dikundishka, do që ta konte Recep Dervinës edhe familjes e sadakate deshajt në Tiranë, se të saj bërsoj një vajzë dhe një djarë. Po qëllimi i këtine është me dalë e me përfitu. Sa i 2003-ës u ordhë pe Gjermanisë, ajo është puna tina, që ka bojë Gjermani, me qëfar të loshe ka bojë. Kur u ordhë, me zdritë vetën e me bojë diqka të re, e me përfitu materialisht, e ka ndru në bjemnin pe Aljugëve, e ka ndru Prishtinë. Shqeqoni që tash gazeta greke kanë shkut 1933-ës kur vro Hasan Prishtina, që Hasan Prishtina s'kopa pasars, edhe shpin Hasan Prishtina që gjinët midis Selanikut, që është tri kotëshe, që i ko 30-ori, që tash na po menojmë që është synimi tina, a i me bo ato për veti. Pra
Pra në këtë episod mësuat më shumë për veprën e Hasan Prishtinës, pse ka shumë institucione mbajnë emrin e tij dhe pse është i rëndësishëm për historinë shqiptare. Po ashtu dëgjua se çka kanë për të thënë të dyja palët, të cilët thonë se kanë lidhje gjaku me Hasan Prishtinën. Deri në episodin e ardhshëm, mirëmbështje.